Dëmtimi rrugës nga punimet që janë bërë për riparimin e rrjetit të ushqyerjes në rrugën Naim Kryeziu në Shkodër është kthyer në një problem shqetësues për banorët e kësaj zone, si dhe për qytetarët që kalojnë në këtë segment. Megjithëse punimet kanë përfunduar prej më shumë se 2 javësh, deri tani askush nuk ka ndërhyrë për riparimin e rrugës. Banorët kërkojnë kthimin e rrugës në gjendjen e mëparshme, pasi sipas tyre punimet janë lënë në gjysëm. Investimet e bashkisë për sa i përket ujqësit janë të mira, por problemi është që duhet mbyllen, mbarojnë punën, të mbyllen, jo të rrinë kështu se është gjëna. Investimi i ri është bën për rrugën, por këto gropa që hapen kështu nuk janë fort mira. Shifet ja, është i qartë. Ja turpi buç. Ja ku me thonë ti për këto kanole, kur ka punë gjatë në këtë vend, sërë është me morë pare për veti. Ty kja bo të shi, kja bo zakon kja punë, për me asfaltu rrugën, duhet me hapi herët në këtu bacen. Po, normalisht është problem, se që unë i tu kam dherë në shpis, të shso herët himet dolim, problema është kja po. Problemet e dëmtimit të infrastrukturës rrugore apo mungesa investimeve prej disa kohësh në rrugë dhe sheshe mes pallateve janë veçanërisht të dukshme dhe krijojnë vështirësi për banorët në stinin e rreshjeve.